A nuk është kjo lakmi hoq fokus i tepërt ti dunjas dhe shmangje për e ahiretit? Pasurin nëse mm -hmm. e, e trajton si pjesë të ibadetit, edhe përmes pasurisë më i shërby islamet, më i shërby Zotit Azawajal, pasaj pse jo familjes, më i shërby komunitetit qëqëris, atër kjo është pasuria me regullat edhe më randa atyne dhe më dhamë binarëve të shëndosht të saj sepse duhet me kuptu sakt, mm -hmm. momentin që kuptan sakt nuk është problem. E, pastaj ka lën lakmi, si që ka thonë për Amiris Vasarëm në hadithin tjetër që i biri i ademit të insani me pas një lugin me ari e lup dytën, pasaj e lup tretën edhe zxan nuk e ngo përveç dhejot, kur dhvdes dhe më dhonë që futët në varë. E kjo me këtan që ka thonë për Amiris Vasarëm personi që jebë djata se majtë, nuk janë këndërshtim nëse se cilën e fokusoj ma shtu si duhet. Dhe më thonë, e, e, kjo që, që, që e, ka livdu atë që jebë, ë është për qëllim domethënë e pasuri që është e kontrolluar edhe e vumë në shërbim të islamit edhe ajo tjetra që mm -hmm. nuk e ngop në njërin është për qëllim ajo pasuri e cila çdo sen e ka e, për çdo e ka larguar në njërin vetëm për me mbledh për me pasuri edhe na dim se për mm -hmm. atyre që Allahu subhanahu wa ka kritikuar në Kur'an Mm -hmm. është dhe ata të cilët mledhin nga ari dhe argjandi kunditën e kiametit ato thesarët tyre do të shndrohen në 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 zjarr të xhehenamit në formë të gjarprënive disa transmetime edhe do t'i gllabrojnë do t'i hanë do t'i do të do t'i dënon Allahu për mes tyre në xhehenam këta persona e, prandaj neve kur e mm -hmm. kuptojmë saktë se pasuria të jetë në shërbim të, të mirës edhe të fitohet konform rregullave islame atë kjo nuk është lakmi nuk është diçka ndaluar nuk është diçka e urrëtur nga se shpesh na kemi keq kuptu këtë mesele dhe ndoshta kemi mm -hmm. lezu vetëm ata që dhe më thonë pasuria është të keqe, pasurija që ka të ranë, fitohet me haram, du të mu largu e, prej saj etjere, etjere. Azugjell, e tjere tjere. Allah Azogjel është të vërtet që i ka përmend disa jetë kuranore, ku Zotë Azogjel thëtë vërtet e, pasuria dhe janë fitne, sprog, e janë tua fitne, së provë, por se kur i vendosim në kuptimin pozitivë, të të i kuptojmë si duhet, atëherë shohim se nuk është kallop kjo, nuk, nuk është kallop.